Së shpejti do të zgjidhet kompania jashtme që do të hartoj planin për menaxhimin me mbeturinat për 4 rajonet e Republikës, projekt ky që do të financohet me IPA fonde të Bashkimit Evropian. Në këtë projekt përfshihet edhe rajoni Shkupit. Ky projekt do të filloj në fund të vitit dhe do të zgjas 18 muaj. Për rajonin e Shkupit do të parashihen për të gjitha komunat mbyllja e deponive të egra dhe njëkohësisht vend të caktimi për transfer stacionet e deponive dhe gjithashtu do bëhet studimi edhe për kapacitetet e deponisë Drisla, deponisë ekzistuese për pranimin e këtyre mbeturinave. Problemi është i kahmoçëm, thot kryetari i komunës së Haraçinës Brahim Ajvazi, por gjendja është bërë e padurueshme, pasi që deponia e egër ndodhet shumë afër varezave të dëshmorve dhe varezave të fshatit. Me të vërtet është bërë një grumbullimi deponisë egër, e cila deponi shifët se ku gjindët, në çfarë ambienti, afër varezave të dëshmorve, varezave të fshatit, dhe kjo është një pasqire dhe një ndotje e madhe për këtë ambient, dhe për këtë hapsirë dhe për qytetarët, po pse mos themi ne se ky vend është edhe vend i kullosur. Do të thonë të qytetarëve që janë rreth, tonë që është fshati Arllonc, më jonë të tjerë. Gjithashtu në lagjet e Hasanbegut dhe Haraçinës janë zhvilluar punët ndërtimore të rjetit sekondar të kanalizimit të ujrave të zeza. Projekti është financuar përmes programit për investim në mjedisin jetësor të Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor për vitin 2016. Në përputhje me marrëveshjen, gjatësia e rjetit sekondar të kanalizimit është rreth 500 metra, ndërsa punët ndërtimore janë në përfundim e sipër. Për realizimin e kësaj pjese të projektit, Ministria financoi 2 milion denar.